Familjar, miqe, kolegë, kryesisht politikanë e deputet, kanë zhvilluar omazhe për ish-ministren e kulturës, Esmeralda Uruçi. Në ceremoninë e mbajtur në hollin e teatrit të operës dhe baletit, Uruçit ju bën nderimet e fundit, pasi ajo u nda nga jeta rreth mesditës së të mërkurës në qendrën spitalore Nën Tereza, si pasojë komplikacioneve të rënda që pas aksidentit që pësoi më 17 dhjetor bashkë me të shoqin. Është një shoqe e vjetër të cilën e kam pas gjimnaz dhe e cila është ndarë shumë shpejt nga jeta. Një gru që kërkonte dhe punonte për të bërë karrierë, si në fushën akademike, ashtu edhe në politikë. Do të mbetet i çmuar kontributi i saj në jetën politike, kontributi i saj në jetën akademike, kontributi si ministre e kulturës, kontributi si një grua aktive. E ndërsa në ceremoni për të zhvilluar omazhe morën pjesë kryesisht deputetë të majtë, pasi Uruçi ka qenë ministre e kulturës në kohën e qeverisjes nga Partia Socialiste, kryeministri Berisha përcolli ngushëllimet e tij përmes një buqete me lule. Esmeralda Uruçi ka qenë gjithashtu lektore në disa universitete të vendit, si dhe autore një sër tekstesh universitare.